A i tha aty se nuk ka as një veprim të shtetit dhe qeverisë Kosovës që synon të dëmtoj dhe të hakmerët kundër Serbëve. Duke hedhur kështu poshtë një gënjeshtër të Serbisë dhe të presidentit Vučić, të cilët duan të paraqesin Serbinë, atë Kosovën, ndërkombëtarisht si dhunuese e minoriteteve dhe Serbinë si viktimë të veprimeve të shtetit të Kosovës. Këtu dalim dhe njëherë tek ajo që ka përmendëm në studion tuaj se Kosova ka avantazhe të mëdha ndërkombëtare për shkak se ka në krahun e saj Shtetet e Bashkuara, Britaninë e Madhe dhe Bashkimin Evropian. Paraqitja e Zotit Kurti ishte dinjitoze, ishte pik më pik dinjitoze dhe shumë e kopësitur në secilin qëndrim dhe në secilin argument. Dhe ne nuk na mbetet asgjë tjetër veç se ta përshëndesim, pavarësisht të mos pajtimeve politike dhe konkurencës politike brenda shtetit të Kosovës, ajo është konkurencë ndërpartijake, në lidhje me qëndrimet shtetërore, ne mund të kthehemi tek qëndrimi i Ahmet Zogut, mbretit të shqiptarëve, i cili kur u pyet për një lëvizje ose një pushtim të Shqipërisë nga Jugosllavia, tha që pavarësisht se Enver Hoxhën ne kemi kundërshtar, në qoftë se do të sulmohet Shqipëria Enver Hoxhës, ne do të jemi pro Enver Hoxhës sepse jemi pro Shqipërisë. E qartë. Po në lidhje me këtë qëndrim të Zotit Vučić, insertin numër 1 lutem regjia. Presidenti Serbis Aleksandar Vučić në seancën e Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, në mungesë të argumentave të mëtejshme kundër Kosovës, falenderoi 109 shtetet anëtare të OKB-s që ende nuk e njohin pavarësinë dhe sovranitetin e Kosovës. Ai gjithashtu tentoi të paraqesë dhe disa fakte dhe argumenta për ngjarjet në veri. Duke komentuar ndalimin e autoblindës së kompanisë britanike Henderson nga autoritetet e Kosovës, e cila transportonte dinar për te kufive ndërshtetëror, ai deklaroi se Serbia angazhoi një kompani britanike për bartjen e parave pikërisht për të treguar transparencën e Serbisë për këtë çështje dhe mohoi se Serbia mbështet kriminalët dhe terroristët. Duket sigur e paraqet veten si viktim Aleksandar Vučić, Indrid.